Muhamed ibn Salih el Uthejmin, komenti i tre parimeve. Në librin e Buhariut përmendet thënja e Ibn Abbasit radiallahu anhu ku thuhet: Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke kaluar pra një kopshti të rrethuar në mur në Medine, kur dëgjoi britmat e dy njerëzve që po dënoheshin në varret e tyre. Në vazhdim përmendet shkaku, se njëri prej tyre nuk mbrohej nga ndotja me urinë, kurse tjetri I barte fjalët. Transmeton Buhariu. Argument nga realiteti është se njeriu në gjumë ndërron, sikur gjendet në një vend të gjerë e të bukur, duke u kënaqur në të apo duke vuajtur në një vend të ngushtë e të frikshëm, që ndonjëherë bile mund të jetë shkak për prishjen e gjumit. Por realisht, ai është në shtratin e tij, në gjendjen që ka qenë, sepse gjumi është i ngjashëm me vdekjen dhe pikërisht për këtë Allahu emërton gjumin me emrin e vdekjes. Allahu I lartësuar thot: Allahu I merr shpirtrat kur është momenti I vdekjes së trupit të tyre. Edhe atë që është në gjumë nuk ka vdekur. E atij që I është caktuar vdekja e mban dhe nuk kthen. E atë tjetrin që nuk I është caktuar vdekja, por është në gjumë lëshon. E lëshon të kthehet deri në afatin e caktuar. Sure 39, ajeti 42. Argument nga logjika është se njeriu në gjumë sheh ëndra të vërteta, që përputhen me realitetin bile mundet që ta shoh pejgamberin alayhis salam në pamjen e tij, dhe se kush e sheh atë në pamjen e tij origjinale, ai me të vërtetë ka parë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë, ai është në gjumë I shtrirë në krevatin e dhomës së tij larg asaj që ka parë. Nëse kjo mund të pranohet në këtë botë, si mund të jetë pamundur të ndodhë në botën tjetër? Për sa I përket përgjigjes son, ndaj thënies së tyre se kur hapet varri I të vdekurit e gjem ashtu siç e kemi lënë dhe se varri nuk ngushtohet apo zgjerohet, ajo mund të jepet në disa mënyra. A. Nuk lejohet kundërshtimi I shëriatit me këto dyshime të kota, të cilat çdo person I kupton se janë të pavlefshme. Sa kritikues I kanë fjalet e sakta, por sëmundja tyre është kuptimi I keq. B. Jeta varrit është nga çështjet e fsheta që nuk mund të perceptohet, se sikur të ishte nga çështje që mund të perceptohen, atëherë nuk do të kishte kuptim besimi në gajb, fshetësi, dhe do të ishin të barabart besimtarët edhe refuzuesit e besimit në gajb. C. Dënimin dhe kënaqësinë, zgjerimin dhe ngushtimin e varrit e përjeton I vdekuri e jo të tjerët. Kjo është si puna atij që është në ëndër, se është duke qëndruar në një vend të ngushtë të frikshëm apo të gjëre të bukur ku ai kënaqet. Për të tjerë që shohin nga jashtë, te ky njeri nuk ka ndryshuar asgjë, por se vetëm është duke fjetur në shtratin e tij. Njësoj është rasti kur pejgamberi alayhis salam I vinte shpallje, kur ai ishte me shokët e tij, por asnjë prej shokëve të tij nuk dëgjonte shpalljen që I shpallej atij. Ndodhte që meleku I vinte e tij fliste në formën e njeriu, kurse shokët e tij nuk e shihnin melekun e asnjë dëgjonin. Ç. Perceptimi I krijesave është I kufizuar nga ana e Allahut. Ato nuk mund të perceptojnë të gjithë krijesat ekzistuese, shtaqije dhe toka dhe gjithçka që gjendet midis tyre, madhërojnë Allahun me madhërim të realt. Kurse Allahu, disa nga robërit e tij u amundson ndonjëherë që ta dëgjojnë këtë madhërim, megjithatë për shumicën prej nesh, kjo është diçka e papar. Lidhur me këtë Allahu subhanahu wa taala thot: Lartë madhëri të merituar I shprejnë ati, shtaqije e toka dhe çka ka në to. E nuk ka asnjë send që nuk e madhëron, nuk I bjen të zbi duke I shprehur falënderim ati, por ju nuk e kuptoni madhërimin e tyre. Surja 17, ajeti 44. E njëjta gjë ndodhet edhe me djajtë dhe xhindët, të cilët qarkullojnë në tokë. Megjithatë ata u grumbulluan në praninë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur ai po këndonte Kur'an, e dëgjuan atë me kujdes dhe pastaj u kthyen te populli I tyre për t'i paralajmëruar ata. Allahu subhanahu wa taala thot: O bita Ademit, të mos ju mashtroj kurse si shejtani, sikurse I nxori prindrit tuaj nga xheneti. Zhveshi prej tyre petkun e tyre, që t'ju dalë në shesh lakuriqësia e tyre. Vërtet, ai dhe shoqëria e tij ju shën ndërsa ju nuk e shihni. Ne kemi bërë shejtanët miq të tyre, që nuk besojnë. Surja 7, ajeti 27. Pra, krijesat nuk arrin t'i perceptojnë të gjitha gjërat ekzistuese. Për këtë arsye nuk ju lejohet që t'i mohojnë gjërat që I përkasin botës së gajbit, botës së fshet. Besimi dhe në kader. Përcaktim
i mirë apo i keq, qoftë ky për ty. Kaderi është caktimi i Allahut për krijesat në përputhje me dijen edhe urtësinë e tij. Besimi në kader përfshin 4 çështje. Çështja e parë, bindja se Allahu subhanahu wa taala e di gjithmonë gjithçka me holësi dhe detaje pa marrë parasysh se e ka të bëjë me veprimet e tij apo me veprimet e krijesave. Rasti dytë, bindja se Allahu subhanahu wa taala ka shkruar gjithçka në pllakën e ruajtur. Lahul mahfuz. Allahu subhanahu wa taala thot: "A nuk e ke ditur se Allahu diçka ekziston në qiej e në tokë, e tërë ajo është shënuar në libër." Ajo për Allahun është shumë e lehtë. Surja 22, ajeti 70. Abdullah ibn Amr ibn Asi radiallahu anhu përcjell se e ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Allahu shkroi përcaktimin për gjithë krijimin e 50.000 vite para krijimit të qiejve të tokës." Transmeton Muslimi. Rasti i tretë, bindja si gjithë ky krijim ekziston në dëshirën e Allahut pa e marë parasysh se a ka të bëj me veprimet e ti apo me veprimet e krijesave. Në lidhje me veprimet e ti, Allah o thot: "Zoti ju të krijoj që ka doj dhe zgjedh këtë doj." Surja 28, ajeti 68. Po ashtu thot: "Allah o punon që ka të doj." Surja 14, ajeti 27. Po ashtu thot: "A i është ju krijoj juve në mitra ashtu si të doj." Surja 3, ajeti 6. Po ashtu Allahu në lidhje me veprimet e krijesave thot: "Sikur Allahu të donte, do t'u jepte atyre fuqi e pushtet mbi ju dhe do t'ju luftonin." Surja 4, ajeti 90. Po ashtu thot: "Po sikur të donte Allahu, ata nuk do të bënin atë. Prandaj hiqu atyre dhe asaj që shpifin." Surja 6, ajeti 137. Dhe rasti 4. Bindja se të gjitha krijesat në vete, cilësitë e tyre dhe lëvizjet që i bëjnë janë të krijuara vetëm për Allahun. Allahu thot: "Allahu është krijuesi çdo sendi dhe ai është mbikëqyrës ndaj çdo gjëje." Sure 39, ajeti 62. Po ashtu thot: "Ai krijoi çdo gjë duke përsosur, ai e krijoi çdo gjë duke përsosur në mënyrë të qartë e të matur." Sure 25, ajeti 2. Allahu na tregon se Ibrahimi alayhis salam i ka thënë popullit të ti: "E Allahu ju krijoj juve dhe atë që e punoni." Surja 37, ajeti 96. Në bas të atyre që u përmendëm më lart, besimi në kader nuk mohon faktin se njeriu ka të drejtën e zgjedhjes apo aftësinë për veprim, sepse këtë fakt e dëshmon shëriati dhe realiteti. Argument nga shëriati është thënja Allahut në Kur'an: "Dhe kush dëshiron, le të kthehet në rrugë të Zotit vet." Surja 78, ajeti 39. Afrohuni në vend mbjelljes suaj si të dëshironi. Surja 2, ajeti 223. Andaj sa të keni mundësi, ruajuni prej dënimit të Allahut dhe dëgjoni e respektoni. Surja 46, ajeti 16. Allahu nuk e detyron asnjë njeri për te mundësisë së tij. Ati njeriu t'i takon ajo që fitoi dhe ati bie ajo që e meritoi. Surja 2, ajeti 268. Argument nga realiteti është fakti se çdo njeri zotron dëshirën dhe aftësin me anë të së cilave merr vendimin e veprimit apo të mos veprimit. Bën dallim mes veprimeve që ndodhin në dëshirën e tij, siç është ecje, dhe veprimeve që ndodhin pa dëshirën e tij, siç është rrëshqethje. Megjithatë, dëshira dhe vullneti i njerëzit realizohen me lejen dhe fuqinë e Allahut. Allahu subhanahu wa taala thot: "Për atë nga mes i tyre që dëshiron të gjendet në të vërtetën, por ju nuk mundeni, por vetëm nëse dëshiron Allahu, Zoti i botëve." Surja 81, ajeti 28-29. Kjo ndodh kështu sepse i gjithë krijimi është pronë e Allahut, kështu që asgjë nuk mund të ndodhë në pronën e tij pa dijen edhe dëshirën e tij. Besimi në kader, ashtu siç e kemi përshkruar robit, nuk u jep të drejtën e arsyetimit për detyrimet e braktisura apo për veprat e këqija që ka bërë. Në bazë të këtij arsyetimi në këtë formë është plotësisht i pabazë për disa arsye. 1. Allahu subhanahu wa taala thot: "E ata që i bën shirk Zotit, do të shohin." Sikur të donë të Allahu, nuk do t'i bënin më shok, nuk do t'i bënin idhujtari, as ne as prindrit tanë, e as nuk do ndalonin as një sen. Kështu patën gënyrë dhe ata që ishin para tyre,
derisa për shkak të mëkatit, prituan dënimin ton të ashpërt. Thuaj, o Muhammed, a mos keni ndonjë fakt e të na i pareqisni ata neve? Ju, i mbështetini vetëm hamëndjes, në të vërtet, vetëm gënjeni. Surja 61, ajeti 128. Po të ishim të shfaqësuar me kader, Allahu nuk do t'i ndëshkonte. 2. Thënia Allahu subhanahu wa ta'ala, të dërguar që ishin lajmëgëzues e kërcënues, ashtu që pas dërgimit të të dërguarve të njerëzve, të mos kem fakt për shfaqësuar para Allahut. Allahu është i pavarur në sundimin e vet dhe di si të veprojë. Kaderi do të ishte justifikim për kundërshtarët. Atëherë nuk kishte pse t'ju dërgoheshin atyre të dërguar, sepse refuzimi i të dërguarve ka ndodhur me dëshirën e Allahut. Ali ibn Ebi Talibi, në përcjellse pejgamberi alayhis salam, ka thënë: "Çdo kujt prej jush i është caktuar vend në zjarr ose xhenet." Njëri prej njerëzve tha: "A ti lën veprat të dërguari Allahut?" Ai tha: "Jo. Veproni se çdo kujt i lehtësohet." Pastaj citoi ajetin: "E sa i përket ati që i jep dhe ruhet." Surja 92, ajeti 5, transmeton Buhariu. Në transmetimin e muslimit është përgjigjur: "Jo, veproni sepse se cilit do t'i lehtësohet ajo për cilin ai është krijuar." Transmeton muslimi. Pra, pejgamberi a.s. e ka urdhëruar që të veproj e jo të mbështetet në kader. 4. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka dhënë robit urdhëresa e ndalesa. E ka ngarkuar njeriu me atë që ka mundësi ta realizojë. Allahu thot: "Prandaj, sa të keni mundësi, ruajuni prej dënimit të Allahut." Surja 64, ajeti 16. Po ashtu thot: "Allahu nuk e detyron asnjë njeri për të mundësisë së tij." Surja 2, ajeti 286. Robi po të ishte detyruar në vepra, ai do të ishte i kënaqur me gjëra që nuk mund t'i realizoj, nuk mund t'u rezistoj. Kjo është kështu sepse kur robi bën mëkat nga ignoranca, harresa apo imponimi, për këto gabime nuk e ka mëkat dhe është i arsyetuar. Kaderi është sekreti i fshehur që dihet vetëm pasi të ketë ndodhur e caktuar, ndërsa dëshirat e robit i paraprin veprës që nënkupton se personi dëshiron të veprojë diçka për të cilën nuk e di caktimin e Allahut. Me këtë kuptojmë se arsyetimi me kader bie poshtë sepse njeriu nuk mund të mbrohet me diçka që nuk ka dije për të. 6. Në shohim njeriu që për punët e dynjas e që interesojnë paraqiten përpiqet aq shumë derisa te arri ato dhe nuk largohet nga synimi i tij në këtë gjëre që nuk i përshtatet, e pastaj arsyet me kader. Atëherë përse largohet nga çështjet e fes që i sjellin dobi e pastaj të arsyetohen me kader? A nuk bëhet fjalë për të njëjtin çështje? Ja një shembull sa për sqarim. Nëse një person është në kryetor dy rrugëve, në njërën nga rruga ka vrasje, plaçkitje, grabitje dhe uri, kurse nga rruga e dytë të çon në një vend ku ka rrugë të plot, siguri, stabilitet, jetë me bollëk dhe ku ka jetë, pasuria dhe nderi njerëzve janë të sigurt. Cilën prej tyre do të zgjedhësh? Është më së sigurt se do të zgjedhësh rrugën e dytë që çon në vendin me rregull e siguri. Është e pamundur që një person me mendje të shëndosh të marrë rrugën që e çon në vendin kaosit dhe frikës e pastaj të arsyetohet me kader për zgjidhjen e tij. Atëherë pse kur është fjala për Allahun ai reti, ai zgjedh rrugën që çon në zjarr e jo atë të xhenetit dhe pastaj arsyetohet me anë të kaderit? Një shembull tjetër është kur një i smur detyrohet të konsumojë barnat e ithta që ai nuk i pëlqente. Nga ana tjetër, i ndalohet të ushqehet me ushqim që ati pëlqen, por në ato momente janë të dëmshme për shëndetin tënd. E gjithë kjo bëhet me shpresën e shërimit. Është e papranueshme që ai të braktisë barnat apo të konsumojë ushqimin e dëmshëm e pastaj të arsyetohet me kader. Atëherë pse personi e lë atë që Allahu dhe i dërguari i tij ka urdhëruar apo bën atë që Allahu dhe i dërguari i tij ka ndaluar e pastaj arsyetohet me kader? Ai që arsyetohet me anë të kaderit për detyrimet që ka braktisur apo për mëkatet e bëra të njëjtin person, nëse sulmon dikush, e vjet pasurinë apo i nënkëmb nderin,
e ti dhe në fund të arsyetorit në kader, duke thënë ati, mos më fajso mua, sepse kjo ka qenë kader. Me sigurin, nuk do të pranoj këtë arsyetim. E si atër, ky person nuk e pranon arsyetimin më antë kaderit, kur ati i bëhet dëm, kurse nga ana tjetër, kur ai në përkëmb dispozitat të Allahut, mundohet të justifikohet me anë të Kuranit. Në përcillet se në kohën kur sundonte Omer ibn Hatabi, e solli para tij në vjedhje që meriton t'i pritej dora. Omer i urdhëroi që t'i pritej dora djathtë. Ngadali thot: "O prisi besimtarve, unë vodha me caktimin e Allahut." Omeri u përgjigj: "Edhe në prerjen e dorës tënde e bëjmë me kader të Allahut." Besimi në kader ka shumë fryte prej tyre. 1. Mbështetje në Allahun, bile edhe kur personi ndërmerr sebeb dhe nuk mbështetet në sebebet përbindjese, çdo gjë që ndodh është me kader në Allahut. Personi të mos vetë pëlqejet kur e arrin atë që ka planifikuar, sepse arritja është mirësi nga Allahu që ka mundësuar realizimin e sebepeve, që sillin dobi, sukses dhe të vetë pëlqimi bëjnë që personi të harrojë falënderimin e Allahut.